Në prag të vizitës së të shtunës në Damask, ish sekretari i përgjithshëm i OKB-s, aktualisht i dërguari special i Kombeve të Bashkuara dhe Ligës Arabe në Siri, deklaroi se ndërhyrja ushtarake në këtë vend do të përkeqësonte edhe më tej situatën. Megjithatë, në samitin e Ligës Arabe në Kairo, Kofi Annan kërkoi që dhuna dhe vrasje të ndalen menjëherë. Gjatë vizitës në Siri, Annan do të kërkojë ndaljen urgjente të akteve të dhunës dhe shkeljes së të drejtave të njerëzit. Ai do të nisë përpjekjet për gjetjen e një zgjidhjeje paqësore. Shpresoj që askush të mos mendoj seriozisht për të përdorur forcën në këtë situatë. Besoj se militarizimi do ta përkeqësonte situatën dhe ne s'mund të përdorim një ilaç më të keq se sëmundja, tha Annan. Sulmet e forcave të sigurisë në Siri nuk janë ndalur. Të paktën 62 persona gjetën vdekjen gjatë sejntes. Shumica e rebelëve u larguan nga Homs një javë më parë pas bombardimeve një mujore, por shpërthime raketash dëgjohen në qytet në bastionet e opozitës. Observatori sirian për të drejtat e njerëzit tha se 10 njerëz janë arrestuar. Përleshje u raportuan edhe në provincën Idbil dhe më shumë se 50 të rinj u arrestuan në qytetin Hama. Shefja e OKB-s për çështjet humanitare Valeri Amos, që vizitoi Homsin, shprehu shqetësim për shkatërrimet në këtë qytet. Ajo po përpiqet të sigurojë hyrjen organizatave humanitare që nuk janë lejuar në zonat e konfliktit.